këtë moment të shkojmë drejt për drejt me ministrin e Brendshëm Ervin Hoxha, i cili prezanton drejtorin e ri të policisë së shtetit Ilir Proda. Duke i dhënë gradën drejtues madhor, ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe botohet në fletoren zyrtare. Suksese drejtorit përgjithshëm. Të nderuar drejtues të policisë së shtetit, sot hapim një kapitull të ri në rrugën e përpjekjet e organizatës së policisë për të rritur dhe zhvilluar profesionalisht edhe në mendësinë institucionale. Por pa dashur të vazhdoj fjalën time, dëshiroj sipas protokollit që drejtori i ri i përgjithshëm policisë së shtetit të kryej betimin e tij përpara drejtuesve të policisë së shtetit. Ceremonia zyrtare do të zhvillohet në një moment të dytë, pasi të ketë përfunduar i gjithë konkurimi i drejtuesve të policisë së shtetit sipas procedurave që janë hapur tashmë në zbatim të ligjit të ri të policisë së shtetit. Fjala për drejtorin e përgjithshëm. I nderuar zoti ministri Brendshëm, në këtë çast solemn, në respekt të veprës të gjithë brezave të policisë shqiptare, në shenjë nderimi, detyrimi dhe respekti për gjakun e punojësve të policisë, të rënd dhe të plagosur në krye të detyrës, në emër të gjithë punojësve të policisë shtetit, të vendosur për të mbrojtur rendin e sigurisë publike dhe për të garantuar zbatimin rigorozisht të ligjit, në nderin tim personal, betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë shtetit. Betohem. Përzgjedhja dhe emërimi i kreut të ri policisë së shtetit, i cili është një oficer karriere që ju tashmë e njihni, ka kaluar gjitha shkallët e hierarkisë në strukturën e policisë së shtetit. Besojmë se do të sjellë një ritëm dhe një dinamik tjetër në gjithë strukturën dhe organizatën e policisë. Me këtë rast shprehbindjen time se në fund të këtij procesi reformues të strukturave drejtuesve të policisë, kushtet për realizimin e synimit dhe qëllimit ton madhor, krijimin e një policie bashkohore si një strukturë denjë e krahasueshme me ato të vendeve europiane. E vetmja vështirësi e drejtorit të ri, edhe kjo në aspektin pozitiv, mbetet standardi në të cilin është ngritur performanca e policisë shtetit, e cila duhet të vijë në rritje dhe në konsolidim. Ambicia jonë nuk është rezultati i një dëshire të brendshme, asnjë ndjesi çasti provjen si pasojë e një analize të thelluar të potencialeve që kemi tashmë në radhë të policisë dhe mundësive për të ngritur në një nivel tjetër. Nga sot, prej policisë së shtetit ne presim së pari që ndryshmërinë e rezultateve, por sidomos rritjen sa më të shpejtë të cilësisë së shërbimit në të gjitha departamentet dhe sektorët. Procesi reformave në gjirin e organizatës do të zhvillohet duke marrë në konsiderat ecurinë dhe rezultatet e çdo kujt në të gjitha nivelet, me qëllim që ky proces të jetë sa më i dobishëm dhe më efekt në radhë të parë për të ardhmen e vetë policisë. Ne duam të arrijmë ato objektiva që i konsiderojmë brenda rrezës së mundësive tona, e përsëris se unë besoj fort që nuk ka asnjë objektiv të pamundshëm sa do ambicioz të duket në pamje të parë. Emërimi drejtorit të ri të përgjithshëm policisë në këtë detyrë është hapi i parë që do të pasohet nga një sër ndryshimesh në qendër dhe drejtoritë të policive vendore që do të plotësojnë kuadrin e reformave që tashmë kemi nisur. Përfitoj nga rasti t'i komunikojmë çdo oficerit policisë shtetit se në procesin e përzgjedhjes se të gjithë stafeve dhe drejtuesve të policisë nuk do ndikojnë faktor tjerë, për pos meritës dhe integritetit si dhe profesionalizmit në punë. Promovimi në karrierë duhet shihet vetëm brenda dy shtyllave, meritokracia dhe integriteti profesional. Të nderuar drejtues të policisë,
dua që sa më shpejt të formatojmë policinë e shtetit, atë që tashmë ka arritur një standard shumë të lartë, sidomos në ndritën dhe faktin që Shqipëria po hyn në fazën e negocimit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ambicia jonë për të pasur një polici të standardeve evropiane është në të njëjtën linjë me zhvillimet e vendit dhe aspiratave tona të përbashkëta për të ardhmen. Jemi realisht në një fazë me zhvillime të rëndësishme historike, prandaj angazhimi dhe kontributi i dhënë ndër vite nga të gjithë drejtuesit e policisë, sidomos nga paraardhësit tuaj, do të marrin pa diskutim vlerat e duhura. Dua të falenderoj sinqerisht secilin drejtues policisë shtetit deri më sot për kontributin e dhënë në mbrojtje të ligjit dhe sigurinë e qytetarëve, duke i garantuar se përkushtimi i tyre ndaj uniformës ka bërë të mundur të arrijmë nivelet e sotme të profesionalizmit, çka përbën një bazament të sigurt për të thelluar më tej këtë trend transformues të organizatës policisë. Kemi nisur procesin e dorëzimit të stafetës në duart e një gjenerate të re punonjësit të policisë, të cilët kanë fatin të nisin punën nga një stat i ri, duke respektuar me mirënjohje të gjithë punën e drejtuesve paraardhës. Kjo gjenerat drejtuesish i ka të gjitha kushtet për të ngritur policinë e shtetit në nivelin e trupave më të mira të policive të Bashkimit Evropian. Unë të shiroj, të juroj suksese, të nisim punën pa humbur kohë dhe falemderit gjithve që ishit sot këtu. I falenderim për besimin që më ka dhënë kryeministri dhe ju, zoti ministër, për të ushtruar këtë detyrë me përgjegjësi të lartë. Dhe pa dashur përsëris ato që thati unë në fjalim, sepse ishte shtërues dhe gjithë përfshirës, duke qenë se jemi në procesin e implementimit dhe proceset e reja konkurruese, garantoj vetëm një gjë, që ato do të jenë të bazuara mbi performancën që ka çdo drejtues që do të konkurrojë për ato pozicione pune dhe integritetin. Asnjë faktor tjetër nuk do të ndikojë. Për këtë jap garanci maksimale. Faleminderit.